Shkodrania befason me deklaratën e saj, tregon historinë me ishburin dhe arsyen pse u nda nga ai. Remida Shkoza, një vajzë nga Shkodra, ka treguar historinë e dashurisë me partnerën e saj amerikane Eli. Ajo tregoi se në fillim u dashurua dhe martua në kishë me një burr me të cilin qëndruan disa vite bashkë. Mirë po, gjatë gjithë kësaj kohe, ajo nuk ishte arritur të provonte dashurinë e vërtetë që në fakt do të ishte një grua. Me ish bashkëshortin kemi punuar bashkë dhe jemi dashuruar, jemi fejuar dhe jemi martuar në kishë katolike. E di si është puna. Ky ishte plani Zotit. Zoti ka dashur që unë të jetoj jetën time ashtu siç më ka bërë, është shprehur ajo. E vendosur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës së bashku me partneren, Remida tregoi se për fat të keq nuk ka marrëdhëniet më të mira të mundshme me familjen. Ata nuk e kanë pranuar Ellin dhe kanë mohuar ta njohin si pjesëtare të familjes. Babai më flet kur do ai. Ne s'kemi probleme njëri tjetrin, por kjo s'është e lehtë për asnjë familje. Kjo është një sakrificë që unë bëj, sepse kur dalë flas në televizor për këto gjëra, ndoshta kjo e godet familjen time. Unë s'kam dashur kur t'i vënë në këtë pozitë, por fëmijët duhet të flasin për këto gjëra. Ne ekzistojmë. Kemi suksese në jetë e në punë. Jemi njerëz të mirë. Pse ne s'mund të shprehim vetveten, ka thënë ajo.